Për shëndetje të dashur të rishikues, po japim lajmet. Vetëm disa orë në andaj nga ndrimi i moteve. Ne, si ekip realizuesi televizionit të tre, për zemërsisht të gjithve u aurojmë gëzuar vitin e ri 2022. Le të jetë një vit i mbar, i begat, plot bereqet dhe shëndet të plot për të gjithë ju shikues të rregull të televizionit tre. Lajme si zakonisht do t'i fillojmë me aktualitetet që ka ndodhur në vendin tonë. Teleshikues të televizionit 3, vetëm disa orë në andajnë nga ndrimi i moteve dhe ardhja e vitit të ri 2022. Kaluam një vit për sëri me prezencët të pandemis, kishim një regjistrim të populatës, umbajtën zgjedhjet lokale dhe tani presim qeveri të re. Për fat të keq, patëm edhe tragjedi, por me aktivitetet të shumta të institucioneve shtetërore mbajtëm dinitetin për një jetë më të mirë. Të besojmë se edhe më mirë do të jetë viti i ri 2022. Nëse nuk bashkëpunojmë më shumë me fqinjtë, iluzioni është të presim bashkëpunim më të madh me vendet e Bashkimit Evropian, që janë më larg në kuptimin gjeografik se ne, ka thënë presidenti Stevo Pendarovski në fjalimin e projektit Muhabete Europiane. Një test të lakmues nëse ju jeni të përgatitur të jeni një ditë pjesë e Bashkimit Evropian, është nëse ju jeni të gatshëm të keni bashkëpunim produktiv me fqinjët e parë dhe ata të gjenden në rajonin e njëjtë, ka thënë Pendarovski. E theksoj se nëse politikanët që njerëzit e ri kanë zgjedhur nuk përmbushin agjendën për të cilën janë angazhuar dhe e kanë propaganduar në media para si të zgjidhen, nuk ka mënyrë tjetër përveç se të bëjnë presione të sillen në mënyrë demokratike dhe të mos keqpërdorin fonde shtetërore për qëllime private. Nuk ka asnjë dilemë dhe askush nuk duhet të ketë dilemë për iniciativën e Unionit të të rinjve për themelimin e zyrës greko-maqedonase për bashkëpunimin e të rinjve ose efikasitetin dhe produktivitetin e tyre zyrtar për ato që është qëllimi i tyre primar, afrimi gjeneratave të reja nga dy vende që kanë qenë në mënyrë të panevojshme të ndarë dhe politikisht apo formë tjetër gati një çerek shekulli. Kur do t'i afrojmë të rritë, do të shikni se nuk ka asnjë dallim mes tyre, kanë të njëjtën gëzim, halle, kënaqësi, dëgjojnë muzikë të njëjtë dhe shohin të njëjta filma dhe ndajnë të njëjta vlera, ka thënë Pendarovski. Kryeministri Zoran Zaev në një ceremoni të përbashkët në kuadër të programit të shënimit të 30 vjetorit të pavarësisë deputetëve të përbërjes së parë shumë partijake të kuvendit nga vitin 1991 deri në vitin 1994 u nda plaketa mirënjohje si shprehje respekti të thellë për kontributin e tyre të jashtëzakonshëm në krijimin dhe zhvillimin e shtetit tonë të pavarur dhe sovran. Në fjalimin e tij në ceremoni, kryeministri Zaev theksoi se letra falimnderuese është njohja edhe e deklaratës së pavarësisë së vendimit për shpalljen e referendumit futjes së pluralizmit, krijimit të institucioneve të reja demokratike, zgjedhjes së qeverisë së parë demokratike për kushtetutën e parë të shtetit të pavarur dhe për angazhimin e gjithanshëm për ndërtimin e atë dhe uton të përbashkët. Ai shtoi se ata deputet në bazë të deklaratave që i paraprin në referendumin dhe kushtetutës së parë të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ato për sovranitetin e vendit pavarësisht dhe njohjes ndërkombëtare miratuan kushtetutën me të cilën Republika e Maqedonisë është përcaktuar si shteti pavarur sovranitik i të cili vjen nga qytetarët dhe u përket atyre. Ju deputetët e përbërjes së parë të kuvendit shumë partijak, jeni krijues të shtetit të ri demokratik dhe social, i cili ju themelua mbi parimet e demokratisë parlamentare ndërsa dhe pavarësisë së tre qeverive, shtetit të së drejtës, ekonomisë së tregut dhe paraprakisht të pronës private. Sipas të gjithë standardeve demokracive moderne, tha Zaevi në manifestimin në sallën e ceremonive të qeverisë. Kryetari i kuvendit në video fjalimin në prag të vitit të ri bëri thirrje për konstituimin dhe dialog të vitit 2022. Është i rëndësishëm që dialogu, kryqëzimi argumenteve dhe betejë për ndryshim dhe përmirësim të dispozitave ligjore për lehtësimin e jetës së qytetarëve të bëhet brenda shtëpisë së demokracisë. Të gjithave na bashkon Republika e Maqedonisë së Veriut dhe duhet të ndërtojmë marrëdhënie për besim të ndërsjellë respekt mes nesh brenda dhe jashtë me fqinjet tanë porositë gjaferi.
Krye parlamentari shprehu shqetësimin se viti ashëm do të jetë më i mirë se ky i cili, siç ai ishte i mbushur me sfida dhe tragjedi. Më duhet të pranoj se me padurim dhe me një dozë të madhe optimizëm jam i inkurajuar që viti 2022 nuk do të jetë në asnjë segment si ky. Për fat të keq, nuk mund të themi se ishte i lehtë as i suksesshëm, përkundrazi, ishte një vit i vështirë, plus sfida pengesa më i trisht nga të gjithë, në të cilën paralelisht me dëmtime shëndetësore, ekonomike dhe shëndetin mendor në nivel global të shkaktuar nga pandemia COVID-19. Në vitin 2021, kishte zgjedhje të rregullta lokale, pas të cilave ka pasur një periudhë pasigurt të jetës politike në vend, e cila nga ana tjetër ka shkaktuar funksionalitetin të pjeshëm të institucioneve vendore, tha kryetari i kuvendit. Këto ishin më të reja që ka ndodhur në vendin ton, lajme do t'i fillojmë me aktualitete që ka ndodhur në rajonin ton. Vitin e ri 2022 në komunat e rajonit ton, Dibër, Qendëzhub dhe Mavrovoros, tush kryesisht do të jenë në familjet pranë tryezave, por edhe në restorante të qytetit dhe të rajonit. Për shkak të pandemisë edhe këtë ditë të fundit të vitit 2021, popullata feston pak si e kufizuar, por rreth tryezave të pasura. Dinamika e vitit të ri ndjehet edhe në qytetin e Dibrës, por jo siç ishte viteve të kaluara. Qyteti sërish të stoliset, ka edhe ndriçim të ri. Pandemia COVID-19 është shkaktari kryesor për një kufizim të aktiviteteve. Ne arritëm edhe kurbeqarët, por jo në numër të madh siç ishte viteve më parë, por si të qoftë, të besojmë se edhe këtë vit të ri, së bashku edhe me kurbeqarët, do të festojmë në mënyrë dinjitoze. Vitin e ri 2022 sot e uruan edhe kryetari i komunës Dibër e Kuranduka dhe administratorët qeveritar të komunave Qendëzhub Arjan Ibrahim dhe Mavrovoros Tush Medat Kurtovski. Ata në urimi theksuan se presin që viti i ri 2022 të jetë një vit më i mirë si për shëndetin e popullatës, por edhe në sferat e tjera. Urojmë një vit më të pasur me dinjitet të popullatës dhe pa marrë parasysh përkatësive etnike apo fetare. Kryetari i Dibrës e Kuranduka sot organizoi takimin e fundit në të cilën prezantoi aktivitetet e komunës Dibër gjatë vitit të kaluar. Duka, i cili në zgjedhjet lokale të 17 tetori mori edhe mandatin e dytë, prezantoi projekte që janë realizuar, por edhe ata të cilët janë duke u realizuar dhe do të vazhdojnë edhe në vitin e ri 2022. Edhe një herë përshëndes të gjithë, ju urojmë mirë se ardhje në ambientet e komunës Dibër, konkretisht në salën e këshilltarëve. Si çdo vit, si që dini, unë si kryetar komune kam dhënë raport për punën e vjetore të komunës Dibër, se çka kemi bërë, domethënë, brenda vitit, çka kemi mbri nga projektet të realizojmë edhe të mos realizojmë, kështu që e di për obligim ndaj qytetarëve që gjithmonë në fund të vitit të jap një llogaridhënie rreth asaj dhe të informoj qytetarët rreth punës të komunës Dibër, dhe përthanë në vitin 2021. Në pikat të shkurtra, do të mundohem që të jem edhe koncizë dhe mos ju hupim kohë, por të jetë çdo gjë e qartë. Në fund, mundeni edhe të pyesni, të parashtroni pyetje rreth asaj të cilët nuk e keni të qartë, ose nuk jemi të informuar për diçka që i tangon, dhe përthanë, funksionit edhe realizimit të punës e komunës Dibër. Kriza me COVID-19, ende e vazhdon. Komuna Dibër në këtë krizë ka qenë e kyçur me kapacitetet e veta menaxheriale nëpërmjet shtabit operativ komunal, ku unë isha edhe jem ende kryetar ose shefi shtabit të krizës. Në vitin 2020 veç e kemi raportuar se çfarë masash kemi marrë. Ata masa vazhdojnë që të ndërmeren, kemi edhe diçka të re në vitin 2021, vendosja e sistemit për oksigjinim qendror, e cila është donacion nga fabrika Knauf, gjithashtu edhe ndërtimi i spitalit modular në spitalin në hapësirat e spitalit të përgjithshëm Dibër, ku ne si komunë kishim për detyrë që të ndërtojmë platformën e spitalit, gjithashtu edhe infrastrukturën, do më thanë, kyqe në rjetin e ujt edhe të kanalizimit. Kjo u realizua, spitali ka filluar të funksionoj, është lëshuar në përdorim edhe është një ndihmese madhe në luftën kundra COVID-19. Në fillimin e vitit shkollor, u morën masa edhe gjithashtu edhe për
dezinfektimin e institucioneve shkollore. Kemi edhe disa donacione, dhe të thamë donacionet vazhdojnë të vinë për spitalin e përgjithshëm Dibër, gjithashtu edhe për familjet të cilët kanë jenë raste sociale edhe nuk kanë mundë që ta përballojnë dhe më thamë financiarisht shpenzimet mujore të cilët ata i kanë. Gjithashtu e dini se në këtë vit u realizua edhe një vizit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku unë në krye të një delegacioni nga komuna, përfaqësoja komunën, u realizua një takim me dibranët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe atje u bë prezentimi i raportit dyvjeçar i punës së komunës, takimet e shumta të punës në SBA me komunitetin dibran, kishin për qëllim dhe ofrimin e hapësirës për kontribut të mërgjintarëve të cilët ata japin për komunën e tyre. Pres konferencën që mbajti kryetari i Dibrës Hekuran Duka do ta përcjellë më një herë pas edicionit të lajmeve të orës 19:00. Me rastin e vitit të ri 2022 në Dibër, por edhe në rajon më të gjerë u organizuan aktivitete të shumta. Shoqata Porosia pati disa aktivitete me anëtarët e saj, por edhe me personat me aftësi të kufizuara. Ajo në takimin e fundit të ndau edhe paku të vitit të ri. Në aktivitet morën pjesë edhe përfaqësues të pushtetit vendor, ishte kryetari Këshillit Fuaz Pakiu, përfaqësues të institucioneve, por edhe mediat. Kryetari shoqatës Bekimame ndau edhe mirënjohje. Atëres, mirëseherë të gjithë, në emrin tim personal, edhe pse tani jam vetëm, i ndjeri sekretari Ramadan të qiu, ju e dini ndrojhjet para shumë kosh, me gjitha të forcat i kam, mbështetjen e biznismenëve dhe bashkëpunëtorëve tam, sidomos medjave, që përshëndes televizionin kanalin 3, në rinë gjithmonë afër, jo vetëm në Dibër, për sponsor, për kemi edhe jashtë teritorit të Dibrës, qytetit e Gustivarit, Strugës, Kërçovës, Shkupit, Kumanovës, edhe Merav, dhe duke ju auruar vitin e ri 2022, ju uroj të gjithëve shëndet në familje dhe ju përgëzoj për të gjithë bashkëpunimet dhe afrimitetin tonë që keni pranë nesh. Dua të theksoj dhe dua të bëj mirënjohje për kanalin 3, ku besoj se shumë i nderuari dhe respektuari Qenan Uzinovski do të pranoj mirënjohjen. Të falenderoj për bashkëpunimin dhe interesin që ke treguar çdo herë pranë këtyre personave me aftësi të kufizuar, pasi edhe kryetari këshillit të komunës Dibër, duke urur suksese në mandatin e ri si kryetari këshillit, gjithashtu të falenderoj, shpresojmë dhe besojmë të jemi në bashkëpunim me organizatën tonë, edhe pse ju e dini, unë bëj për ata, po normalisht që edhe ju më keni ndihmuar edhe viteve më përpara si komunë, dhe unë jam shumë i njohur dhe kisha nderin dhe respektin të përshëndes kryetarin, doktor Hekuran Dukën, dhe ju si kryetar këshillit të komunës, për mbështetjen dhe ju uroj gëzuar vitin e ri duke ju dhënë një mirënjohje simbolike për komunën. Deri në fillim, më thanë sot këtu jam me sëmbarin e cilësinë e kryetarit të këshillit, por edhe me emër të kryetarit, në pamundësi për të qenë, në pamundësi objektive për të qenë sot pranishëm me të gjithë ne, t'ju përcjell përshëndetje, t'ju përcjell urimet më të mira, t'ju përcjell gatishmërinë për bashkëpunim edhe më të madh në të ardhmen, dhe t'ju përgëzojmë për punën që po bëni me kategorinë e tyre personave, për t'ju mundësuar kushte më të mira, qaste e gëzimi dhe lumturie edhe kësaj kategorie. Një aktivitet u mbajt edhe në qendrën ditore ku drejtori i qendrës për punën sociale Krishnik Paçuku ndau edhe pakut e vitit të ri. Për shkak të pandemisë së COVID-19 edhe këtë vit me të drejtë mund të vlerësohet se heronjë të vitit janë punëtorët shëndetësor, mjekët, infermerja dhe stafi tjetër medicinal të Spitalit të Dibrës, entit për shëndet publik si dhe stacione shëndetësore në Rostush dhe qendër Zhup. Drejtori i Spitalit të Dibrës Bakia Lili theksoi se stafi shëndetësor i spitalit ka realizuar të gjitha aktivitetet edhe ato me një dinjitet të lartë medicinal.
edhe gjatë pandemisë punëtorë shëndetësor në Dibër dhan maksimumin profesional për të mbrojtur shëndetin e popullatës. Drejtoria Lili apeloi përsëri tek popullata ajo të vaksinohet, po të njëjtin e bëri edhe epidemiologu i njohur Mentor Mela, udhëheqës si njësirë për shëndet publik në Dibër. Ai theksoi se vetëm me vaksinën mund të kundërvihemi virusit COVID-19. Shikues e respektuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falimderoj për vëmendjen edhe një herë. Gëzuar vitin e ri. Le të jetë vit i qetë, i begat, i paqes dhe vit i lumturisë për të gjithë ju. Shëndet dhe mbarësi për ju dhe familjet tuaja nga ekipi realizues i Televizionit 3. Bashkëmirupafshim.